Në organizim të iniciatives së të rinjve për të drejtat e njeriut, në Beograd është organizuar një përkujtim për shënimin e 21 vjetorit të masakrës së Srebrenicës në Bosnjë. Mbrëm më 11 korrik, pjesëmarrësit kanë ndezur qirinjë për nder të mëse 8.000 burrave e djemve musliman, që janë vrarë nga forcat sërbe në masakrën më mizore në Evropë pas luftës së dytë botërore. Aktivistët kanë bajtur mbishkrime ku theksohej se kur nuk do të harrojmë gjenocidin në Srebrenicë. Qeveria Serbisë dhe një pjesë e madhe e sërbëve nuk konsiderojnë se masakra në Srebrenicë ishte gjenocid, megjithëse Tribunali Ndërkombëtar për Krimet të Luftës për Rish Jugosllavinë ka vlerësuar se ishte gjenocid. Dje më herët gjatë ditës, mijëra musliman në Bosni kanë nderuar viktimat që janë identifikuar rishtas gjatë varrimit të tyre në një qendër memoriale afër Srebrenicës.